Do të shkojmë në këto momente në një aktivitet të Ministres së Infrastrukturës Belinda Balluku. Në këto momente, Ministria Balluku po inspekton masë në hidrocentralin e Komanit. Ashtu si shtam edhe në salat e komandimit, pas një periudhe kureshet kanë qënë të shumta dhe të dëndure, dhe ju sot punoni me të gjitha agregatet që më të katërt, pra, dhe në ndërkohë prodhimi tham që është mbi 13 milion. Për 24 orë, provohet në kapacitet plot, që 4 agregatet janë me prodhim plot. Dhe ndërkohë që është më rëndësishme të theksojmë edhe njëherë, shkarkimi është më së normal, pra shkarkimet që kemi në të moment e rreth 300 metra kub për sekund, është një shkarkim më së normal për dy tunelet që Komani ka, kështu që duhet theksuar dhe njëherë që përversisht të gjithë prurjeve të mdaj që kemi pasur gjatë muajit janar, ne kemi prodhuar energji në këtë hidrocentral, duke kontroluar dhe prurjet gjithashtu edhe shkarkimet për të mos krijuar probleme për mbytjesht në zonën e Nën Shkodrës sidomos, pra me të gjithë sasinë dhe volumin e ujit që dërgohet në hidrocentralin e Vallë Dejës. Siç tha deju më parë, nga sallat e komandimit, ky është një nga hidrocentralet më të rëndësishme të Kaskadës për shkak se është hidrocentrali i mesëm, pra që ndodhet midis Vallë Dejës dhe Fierzës, duke krijuar kështu një lloj rregullatori për sa i përket prurjeve, shkarkimeve dhe gjithçka tjetër. Duhen theksuar investimet në këtë zonë, drejtor, pasi ky është një nga hidrocentralet ku ne kemi pasur vitet e fundit, si asnjëherë më parë, investime për sa i përket mirëmbajtjes dhe portave të shkarkimit. Investime këto, të cilat janë garantuar nga Banka Botërore, por edhe nga Bashkimi Evropian, për sa i përket investimeve në portat e mirëmbajtjes. Gjithashtu, duhet theksuar fakti që jemi në kaskadën e Drinit, kaskada më e rëndësishme që ne kemi, aty ku janë ta lokuara të gjitha hidrocentralet prodhuese mbi 90% apo edhe më shumë të energjisë prodhuar në vend, por që së shpejti, sipas të gjithë projekteve dhe planeve të qeverisë, ne këtu do nisim edhe ndërtimin e hidrocentralit të Skavicës. Pas një marrëveshje të cilën kemi bërë me shtetin amerikan dhe puna ka nisur për gjetjen e fondeve dhe për dizajnimin e atij projekti kaq ambicioz.